nat, sepse dhe nata bëhet ditë, kështu që nuk ka as të diel, se dhe djem punohet. Dhe vlerësova të bëj këtë konferencë shtypi në përgjigje të interesimit gazetarëve për disa çështje që kanë të bëjnë me konventën e 27 aprillit, por edhe të jap disa sqarime për antarët dhe simpatizantët e Partisë së Lirisë apo edhe të gjithë qytetarët, sepse mendoj dhe vlerësoj që kjo forcë politike është një aset që u përket të gjithëve, atyre që votojnë, por edhe atyre që votojnë alternativa të tjera. Mendoj ta nisim fillimisht me SPAK-un. A ka mundësi, i lutem, dhe afirmon që gjykata vendosin gjithmonë çfarë kërkojmë ne. Dhe afirmon që gjykata vendosin gjithmonë çfarë kërkojmë ne. Pra, s'ka nevojë ta përsërisim më tej. Ky është Zoti Dumani. Apo jo? Apo nuk është? Apo për që sozi e ti, pastaj unë të rriqem nga deklaratat që unë kam dhëmë për SPAK-u. Po, dhe se ju ta verifikoni, mbetet që a i Zoti Dumani, nuk është sozia e ti, e shpiku nga Sali Berisha për të diskretuar figurën e ti edhe të SPAK-ut. Tani kalojmë tek Tarallaku, ju lutem. Zonja dhe të drinjë të SPAK-ut, zgjohuni, nëse Shqipëria sot është turpruar për para një nëngrate që i bën kashillëk këti popull dhe tërë dynjas, këtë turp ka vetëm një që duhet të mbaj. SPAK-u, askush tjetër. Jo unë, po gjithë Shqipëria me zipret të asho për para SPAK-ut. Ilir Medës, realisht durimi ynë po soset, i imi po njerë. Atëre, e dëgjua dhe Tarallakun? Ilir Meta ka një durim tipik strategjik. Edhe pavarësisht nga ky durim tipik strategjik, në të gjithë angazhimin e tij publik është shumë i qartë dhe gjithçka ka paralajmëruar për çështje të rëndësishme e ka konfirmuar koha. Ju kam thënë për Lulzim Bashën që gënjen për orën, edhe për orën. Kjo gjë është provuar botërisht. Ju kam thënë që djegja e mandateve është një shërbim që Lulzim Basha ja ka bërë Edi Ramës me vedije të plot. Edhe kjo është vërtetuar. Ju kam thënë që Lulzim Basha me vedijet plot i kapur nga Rama dhe me gonigalet e tij la edhe pushtetin vendor, dhe kjo është e vërtetuar apo jo? E fali, e shiti. Në këmbim të shumë fishimit të pasurisë të tij personale, siç e kanë deklaruar dhe bashkëpunëtorët e tij më të afërt. Dhe është një fakt publik që askush nuk e kundërshton, që Ilir Meta për hir të pluralizmit politik dhe të qytetarëve shqiptar dhe të kërkesës insistuese të Vadefulit, numri 2 të CDU-s dhe kryesorit për politikën e jashtme dhe me kërkesë edhe të ish kancelares, në atë kohë shtyu zgjedhjet dhe datën e zgjedhjeve që vendosi Ilir Meta më pas, e caktoi vetë Lulzim Basha për në 10 tetor në Mosgaboj. Një javë para mbledhjes së këshillit të bashkimit të Europian, që nëse do të bëheshin zgjedhjet vendore, do të vendose për çelën e negociatave për Shqipëri, se ata e kishin kusht edhe Gjermanët e kishin bërë deklarata shumë të qarta dhe shumë të prera. Dhe ju dini shumë mirë dhe gjithë demokratët besoj e dinë mirë, se ky që i kërkoj dhe ju lut presidentit ushtri për dhe për të shtyrë datën e zgjedhjeve, duke u betuar të tynte në zgjedhje, ky për llogari vetëm të Edi Ramës
dhe me Gonigalve që e mbanin peng ato, nuk e regjistroi Partinë Demokratike formalisht për zgjedhjet lokale. Edhe pse u regjistruan Partia Republikane, Partia Agrare, PPDNjëshi, LSI-ja e gjithë partitë tjera.